Përshëndetje, arkitekt në shtëpi. Në videon e sotshme do të prezantoj një tjetër arkitekt të koleksionit tim, që quhet Phalaenopsis Mickey Red Star, që është një inkrocio e Phalaenopsis Yafon Rich Woman per Tetraspis C1. Është një inkrocio që një kryqëzim që është shumë i bukur dhe gjethet janë shumë dekorative, i ka të përthyra si me onde, gjethet, i ka më të mdhaja, ka si me orkidet e tjera, pra me kalim e kohës do i ketë akoma më të mdhaja, janë dekorative shumë dhe gjethet, edhe lule mosket, i ka dekorative shumë të pjeguara lule, të duket gjethja si dal deti me onde. Kjo lule, orkide ka lule të profumuara. Një lule ka bërë për momentin se më thau disa gonxhe, shkaku ishte ulja e humiditetit krahasim me orkidet e tjera, do më shumë humiditet të ajrit nga vapa të behar. Më ka tharë 2-3 gonxhe që përgatiti. Këtu duket gja një gonxhe që gja e tharë këtu që si ka rënë akoma. Thau 2-3 gonxhe, shkaku ishte pra humiditeti që binte poshtë 50-s në një moment dhe do në të mbi 50, 60, 70% të humiditetit. Me temperaturat e larta edhe humiditeti ajrit ullet, pra du të mbi 50% kjo loj orkideje. Po ka gjethet shumë dekorative dhe lule të përfumuara. Një lule ka të moment, po përfumon deri larg. Ka një labelo, duke si u e keme me pelush, ose pje, ose labelo, ka shumë bukur. Duke si kur e ka me qime të vogla, me bafi. Spetakolare. Delissima. Shumë bukur. Dhe pse ka një lule, ka aromë shumë. Shumë bukur. Par mos të folur pa pastaj për gjethet që i ka shumë dekorative të dhaja. Ka gjithë të mdhaja. Ka 3 degë lullëzimi në këtë moment, po një punton e majnë e degës këtu të lulles, unë e theva pa dashi, kër i shikon shumë lullet, është mirë të lashtë që i ka pa i shikuar, shumë bëm pak zarare. Me që kontrolloj shpesher, këtu ka po pregatit gëndëset e tjera, të shpresojmë që të venë të hapen edhe këto me kalimin e kohës. Mirupafshim në videot e tjera.